Tung, unë jëmë Donat Qosja, kjo është intervista 60 sekunda për Privi. A ke umbur në do njerë diçka nëse po qka? Për që të film, kilogram 10. A pjenë qërëm që të edhe njetën e përdiqme? Jo, zotin haruit. A din me bo makarona? Di edhe ato shumë të mira. Kusht ka kalzu? Qka du më thënë emri juaj, Donat? Don babën, don atë. Edhe e don babën, edhe nonën. A mban kapel edhe në jetën e përditshme? Jo shumë, pikrisht për shkakun që e boj shumë shpesh në serial. A jë matë në tonjëherë në rrugë? Po jë matë, zakonisht nuk janë cakta. A do t'i tregonit çdo imësi të dashurës? Grus, po, normal, ka drejt me ditë, atë këtësisht. A t'ka ndodhë me pa dyherë të njëtë nëndër? Po, me epizoda, i thëm unë. A mban shumë para në kulet? Sa të më nevojitën, më varët ku jam. A kështë punu taksist? Po. A kështë dasht me pas jetën e përdiqme si në serial? Jo, i shalla. Sa vjeç ke qenë para 5 viteve? 32. Pro apo kundër ligjit për ndalimin e pirjes së duhanit? Pro. Kur keni pasur së fundi me marrëdhënie seksuale? Para 2 dite. Parmram.